Jemi në qytetin e Gjilanit sot, fest, është fitër bajrami. Jetimet e Ballkanit kanë një surprizë të madhe për një familje. Një familje cila jeton në kushte shumë të rënda në fshatin Bukovik të Gjilanit. Bëhet fjalë për familjen katër antarëshe të Muharrem Ibrahim. Unë s'do zgjati shumë se pamjet janë shumë prekse kur do të shkojmë te familja me pasë ku po jetan. Por e veçanta kësaj dite është se kam familjen Bonjapo afër vetës, është nën Miradia ajo e cila ka insistu që një banes të tyre këtu në Gjilan të na dhurojnë neve. E ne kemi zgjedhë fitër bajramin me dhuru këtë banes, pra për familjen e Muharrem Ibrahimit. Përshëndetje Miradia. Çka të shtyni me dhonë banesën? Jam di që të më dhe i kërë që të përpate ti të dhonë banesa njerë që në pëjtë të bjalli ka a ma vjenë zotë i muë me dhe rrugë të herë një banesë a më bjalli që të më dhe nga në të kimo dhe në të kimo a ma prunë zotë ka të rrugë në rrugë e së ka dhe ne përshkojmë të familja po e vizitojmë po i thëjmë kemi ardhë për bajram. E, do t'ja bojmë lajmin surpriz se po bohim me banestri. Pa hum përko përshkim të familje edhe po ja jepim lajmin. Nga shkuj? Hajde. Kuroshe, mashallah. Po të qake, për haj. Në mujna me paku për jetëmi. A ka bujrëm? Sot bajram. Të kisi për ka bujrëm. E jemi në fshatin Bukovik, Muharrem Ibrahimi. Ne këna artë Muharremi për bajram. Mi e bo për haj bajramin edhe me këshyrë qysh. Po e tani, a kini bajram? Po. Jo tham për haj bajramin. Po, për një pak për në të kanë zunë drejt pak problem. Pse? Se jena vetëm na që jetuim këtë fshatë nuk është asë një shpi. Edhe me punu jo, me një ndim social jetuim. Pak problemës, kushtës po këjim vërë diçka së po mëna me shnet. Se me shnet që këtë? Se di diçka së... Datëm janë, jo po, edhe do t'juftë, që ne këni bëndë të të mire ishë allë zutë ishë këtë. E në kona ta djemë të tërë mjë po pak po shumë? Po, falim dhejtë, po. Që këni jam në motrë? Arjeta. Problem, Allah, e ka uç problem, e jetu vitë vetë problem, për të ka të sajtë se ti. Kështu e kom krytë, e kom të prejme, e kom punu më një zrugari, të një më kanë qalë balën, atë kozën që e kom rrën, e kom këtë tekt, edhe operacion një më bënë Prishtin, e që ta është pëmënur shumë, kom në kom prejme më ato. Me kanë herë për në marak edhe për këta, kur të alë kanë herë që të alë, atë tire i kosh, për to puna maraka, të është të mi shyrë thëminjen, a më gëdjes për to ku shkaja, po Vjena, s'po Vjena. Kanë e këtë vintet, në gjusë nëmë, dhe gjvetë, tutëna. A zdi nuk zemi qilën. A për juve falim njërë shëmë, vëlla. Shëmë, në shëmë, zotja, këtë dhe nësa herë kërën konë në gështë në këni pru, dhe në shëmë në rëmë. Shëmë, zotja, rëmë. Cële është kërkesa ju i shekë shikos? Kërkesa jam vlash për mërhek që të ujtë. Se shtitë valaj, edhe burë me këshyrë, edhe këta dë më kujdes, ta që më kujdes për krejta. Dhe e këna lëma shumë sotit. E ma një me që këni me dalë. Së të kishen ponë sotit, zotit, e ka për e të kërë. Në kërë, valaj, që më nukë. Ti më ka mërzit dhe ti, e do të shkë.
kimse. Dit bayramı emosyon. نحن عمي أظن لا من سيو كان أبليني بانيس نجيلان كان عمي هيك بيتوي شو هزوك يولو ميرا دي كم شفتيت شكوش تبويش پر هاي نهار فانيليس چو ميرا دي چو ميرا دي بنيو پر هاي Mira dia ja u ka fal një banes. Faktikisht në ka fal neve e ne kemi zgjedh qëtë familjen. Bashkëshort e Mira dis. Inshallah jeni mos. Bajram me plot emocione. Emocione gëzimi. Mira dia iniciatore me familjen e saj ka disa muj që ne kam goru një banes neve në Gjelan e ne e kemi rujt atë banes për ditën e Fitër Bajramit me dhuru. Nuk i kemi di që është kjo familje, kemi arë disa herë me ndimu, i kemi prun pak o shimur e jem dëshmitar edhe do i shifni edhe fotos se qysh kanë jetu dhe i sëd me gjarpri e me bolla gjashtu, që shë e thanë. Mira di, që shë pëndi e shë sëtë. Ska ma, shumë të ashtë jam e lumë të për këta e lumë. Shalla, këta e gëzajnë, shalla, si këta bolla. O ne në konë të së bukëta. Na, dhe na, e më përshëta. Ba ne e sa me halë, po që e zote me ka pro me jamë të. Dit bajramës. Dit bajramët, me këzë familje. Shalla zotë. Shalla zotë. Ka keni qefën të të juvin. Familje. Ashtë meritore. Oh, shalla. Na përshëndesim edhe djalin e këti qiftin Zvicër. Dritonin e që në ka thira dhe në ka bo neve për hajt banesën me iniciativen e Miradis. Kjo bajram nuk ka muharru këtë rësë. Shalazot i shpër blenë. Jo sat po kohë. Adhe jo bi shalazot i rëmë. Për më li cemash. Se tu të vëlla, notën, se në bëjshat gjumin gjumë. Pesin a ka një bua që të këtë, nështë a këni një. Dhe shkemi këshurë të minjanë. Që kanë lepet që kanë të avanë, me nërë dëshke më që u shpejt me ndalë me i të avanë me këshyra, në mësë kone i shka shtirë për mu, rrejt që nga pëllët. Kam telefon, mësë vësohë që kam telefon një përka uzaj. Jo, se rrasin e ardhër, në kanë sa më përkën, në përshofë me... Këtë rrejt që nga, të rrakur ishën të dheja jo aqën. Në asë po e zjasë e më të e për po e marrim familjen, adhe po shkojmë bane e strejt. Hajde bismillah. Familje me plët merit bëmir, Zotë i kur mas ju huk dit bajram, Zotë i rrit. Që ka dhuru në mërë këtë përmire, sa? Unë i kam qenë sa të shpista. Fitër Bajrami, kretë në dërëshë. Mera di në shënderin qërës me të dalën ty, e ti e pja kujtë dërëshë. Ja, ti e pja kujtë dërëshë. Në në gjëmë. Oh.
Yemine konakun eri de Muharrem İbrahim de familist. Muharrem. Çıştı da bana ez. Miyeşo. Ali min erişo Allah sotu yu miyeşo bler. Ake prit dit bayrami me u bo me banestri. Vallahi yu akam. Yu s'kina pas me t'i. Ali min epe yu me pesho qatës. Jem me te balkon. İnşallah zotu yu e kursu yu. İnşallah Allah yu ne evin anima. Kedit bayrami. Çinaki ne gizu. İnşallah zot yerim, fende yetişem. İnşallah zot yer, gel ve tahta olup hani. Zot yaşam yerim. Hakim otur. Yok, or. Şun palim de yok. Pırkın pun zor. Ma şun pırtmi, valla. Pırcaz şuka, ma şun kumbu pırtmi. Sıram diyaz kumbu, sıka olsa. Ma şun pırta kumbu. İnşallah zot iş kadar, inşallah zot yerim. Bu mara hatar. Kişim bed ve cüvet, dat katın. Etaş erdin ve cila. Fal familjes Bonjako. Miradi. Papa, Bonjako. Sta shuratum banes. Po, arish çeram. İnşallah yo bisa. İnşallah. Allah işte bilir. Ta ga yerin etaş. İnşallah güzel. İnşallah Bonjako yo. Nindim şoyna. Halbim de ta preju që kemi zgjedhur këtë familje. Neve shumë i pona vjet, që ku kemi morëm me ku i pronëm. Shalva zote, ju e. Ka shumë miradia pa mirësa, që kanë shtrejtore në mshira se shumë familje e në bo me strehim. Dali, kjo është gëzimi i fitër bajerami. Familje, e Muharrem Ibrahimit e hini në banestrej. Pra këtë banes e kanë dhuru familja Bonjako. Neve në është dashë me mobilu e listën e donatorve për mobilimin e kësaj banese dhe të gjeni në faqën e shëqatës tunë ku dhe të bëhet publikimi i kësaj familje. Nuk ngele gjatë tjetër vetë se mi u thonë urime fitër bajramin ku dhe qeni. Zoti ujtë, Zoti u gëzoftë, edhe Zoti kur mos ju. Unë Halil Kastrati, stafi jetimet e Balkanit, edhe në emërtuj për i thëjmë familjes për haj, banesën e re, e ne shihemi në gëzimin e familjes tjera. Qëta është zëmë të rejsh për haj të gupë? Haj pas, faleminderit. Për haj, për haj, për haj. Zoti ju shpërblet. Miradi, Zoti ju rujt, Zoti ju shpërblet. Show me.